Jemi kësure sërish do flasim padyshim për vendimin e sotëm të gjykatës, edhe pse me kolegun Denis Dyrnjaja, cilin e kam studio, kishim diskutuar për të folur për tjera tema, por nuk ishim marrë me Denis. Aktualiteti gjithmonë përcakton agendën, kështu që jemi në kohë reale pothuajse me vendimin. A ti kishe parashikuar këtë vendim? Muaj parë nuk është se kisha parashikuar, është logjik politike që të çon në këtë rezultat. Pra, vula, se unë duhet të them kështu në fakt, vula nuk i shkoj Sali Berishës, po i shkoj demokratve. Pra, aty ku ishte shumica e demokratve, aty shkoj edhe vula. Është bën sens në të gjitha kuptimet. Tani, për te kësaj, vjen një periud tjetër ere, shumë intensive, ku mësë pari, dhe që duhet të thënë, është që tani bie alibia e Berishës, grupimi që e mbështet dhe gjithë asaj pjese të opozitës, që sot mund të quajmë edhe zyrtarisht Partia Demokratike, alibia që s'kemi vull, që s'kemi kushte, që s'kemi mundësi, që Rama ka kap gjykatat, që Rama ka kap... E, bërë, të e kisha lejnë për më parë dhe pyta fiks për këtë që ti the se kjo është pyte, jo, thot, nuk ka ndryshuar qëndrimi jonë, ti është ka gjyqtar guximtar, e tha dhe Flamur Roka, ka ishuj në të drejtësi. Çështja është që sindroma dhe problemi që ka Partia Demokratike është që nuk i ndan mirë freksioni në kuptimin e mekanizmit të makinës. Nuk i ndan mirë freksioni në sensin që tani kur i intereson, gjykata ose prokuroria spaku në rastin konkret është në rregull. Kur si intereson, spaku është organizatë kriminale, gjykata është e kapur nga Rama. Kjo vetëm thjesht i zvoglon në maturimin politik dhe publik që duhet kenë si forcë politike, e cila nuk është një forcë e re, dhe që nuk përbëhet nga politikanë të rinj dhe pa eksperiencë. Kështu që është e pafalshme të bësh interpretime të këtij karakteri, mendoj unë. Pastaj kjo është gjykimi i gjithë sekujt. Mendoj që nga pikpamja publike dhe elektorale duhen lënë pas këto retorikat e paragjykimeve, paranojave politike, sepse nuk shkon më. Është momenti, biles Partia Demokratike është shumë vonë që vjoj me këtë kurs përplasje, sfidash, konspiracionesh, politike, me kapje gjykatash, sepse është një vit para zgjedhjeve. Ndërkohë që Partia Socialiste po punon me motor dhe fuqit plot elektorale, në të gjitha dimensionet e saj, shoh një aktivizim total të gjithë strukturës politike dhe elektorale të Partisë Socialiste, e cila duhet thënë që rëzon pastaj edhe këto pretendimet, jo na u vodhën votat, jo na u blem votat, jo po grupet kriminale, një parti që punon një vit, dy vit, tre vit për para për të përgatitur për zgjedhjet, natyrisht ka edhe pritshmërit për rezultatin e ditës zgjedhjeve. Një parti ose një forcë politike e cila është e çorganizuar në organizimin e vet, siç është praktikisht sot Partia Demokratike, ku besoj për te faktit që u dha zyrtarisht vula, sërish do kemi një përplasje brenda tyre, sepse natyrisht pala tjetër e Bashës nuk do rinë heshtje. Do... Ka një mbledhje, kisha kullurin për më parë, ta ke një mbledhje në orën 5, mbledhje kryesisë. Tani, Basha edhe mbledhjen dhe zbritjen e ka nul. Qa do që të bëj, për mua, politikisht, e kam thënë jo sot, e kam thënë gjithmonë, dhe i mbetem në koherencë plot, mori atë që meriton, në fakt, mori atë që duhet marri, dhe mendoj që sa më shpejt ikë dhe nga politika, aq më mirë është, sepse nuk vlen për asgjë politikisht. Që thua tikë apo të kërkoj një parti të re? Ai mund mos ikim se ka gjithë drejtën e vet të jetë i angazhuar, po thjesht është një lloj tipologjie politikane që nuk i duhet kësaj të si më thënë, kësaj turezës tonë politike, në një sens ku shetë gjithë aktorët. I vetëmi aktor që është i pa kuptimt, pa substancë, pa thelb, pa kocë politik, është ky politikan që quhet Lulzim Basha. Dini ju që të ketë mbajt një qëndrim ky gjithë këto kohë që ishte, që duhet përfiton dhe nga fakti që s'kishte rrjedh themelimi vullën, pra ky duhet merte gjithë avantajet e mundshme të bëj faktor politik, t'i dëgjoj zërit, bënde oponentës të fort, zero. Më shumë flisin këta njerëzit e tjerë, si që përmëndë t'i kulurin, apo Rolan Beko. Ja, pra, si janë t'i identifikuar zërat, ato 2-3 kokra janë t'i identifikuar. Kryetari partisë nuk fletë. Pra, një parti e cila flet me njerëzit e tjerë, por nuk flet me kryetarin e saj. Kështu që më mirë që ndodhi kështu, sepse sikur se thash tani kristalizohen edhe si më thon matja e forcave. Po shkojmë drejt një skeme besoj bipolare,
e cila është e nevojshme për Shqipërinë. Mund të ketë në i thyrje mozaiku me këto elementet e ri që mund të futet dikush për i tyre në qovë se do arin do me ndryshimet elektorale të kodit zgjedhor, që të penetrojnë në këto, po kryesisht beteja do tjetë PS, PD. Dhe në këto kushte që jemi, me një parti demokratike që nuk e dim se kush është kandidati për kryeministë, sa ta thonë që është Sali Berisha, po kam përshtypjen që qovë se do jetë Sali Berisha, kanë firmos humbjen në partencë që sot, ose që dje më sakt. Sepse është njeri non grata, përpiqen të heqin via paralele me Mjanmarin, me San Suu Kyin, por vetëm Berisha dhe San Suu Kyi nuk kanë asin loj lidhje. E para, ishte një politikane që si ishte non grata, nuk ishte penalizuar nga pikpamja e statusit politik, nuk ishte një mardhënje të kolapsuar me ndërkomtarët, Berisha është totalisht izoluar për shkak të këti statusi, edhe nga Bashkimi Evropian, edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se Bashkimi Evropian nuk kanë nxjerrë një status, është Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara. Thënë kjo, Berisha është kosto për Partinë Demokratike. Do ishte mirë që ta kuptonte një orë më përpara, ta hapte një proces brenda Partisë Demokratike, që të lejonte një garë për të zgjedhur një demokratët, një njeri që duan që t'i udhëheqin. Po, kjo që tha kulluri, që është problemi, ndjes. Po, thjesht për të qendruar argumenti jot, dhe këtë tha kulluri, problemi është që nuk i besohet më Berishës, edhe po u zgjodhi dikë tjetër, sepse të gjithë mendojnë që do jetë një marionetë në duart e tij, siç është Basha. Ndërgjegja edhe si më thon kostoja i takon demokratëve. Nëse demokratët kanë vendosur ti bien murit me kok, duke mbajt prap Berishën, duke dalë prap me Berishën kandidat, le ti bien murit me kok. Rama është aty, do i marrë zgjedhjet rahat. Rrezik ti marrë edhe me 90 deputet. Mandate plus, sepse thash dhe njëherë, duke padur këto lloj kushtëzimesh nga pikpamja publike, politike dhe të angazhimit, duke padur një perceptim, duke padur një refraktarizëm, një mënyrë e cila nuk prodhon politik, a prodhon molotovi politik? Jo. A prodhon djegja gomave politik? Jo. A i prodhon njerëzve interes dhe besim dhuna, gjua, refraktari? Jo. Denoncimi po, në regull po, a mjafton denoncimi? Jo. A duhet ketë sot një qeveri, Partia Demokratike, qeveri të dukshme, jo në hije, me ketë kabinetin e sajmë, ky është kabineti jonë, ky është kandidati për kryeministër, ky është kabineti jonë, dhe njerëzit duhet fillojnë të mendojnë që sot, nuk do mendojnë njerëzit ditë në zjedhjeve, do fillojnë të asimilojnë pak nga pak në ko, në dyrish me debate, me teza, me antiteza, se cila është fytyra opozitës. Sot opozita ka fytyrën e papës politik që quhet Sali Berisha, që i fletë çdo ditë nga balkoni të rrugica e shpresës, ku shkojnë 50 veta që shkojnë sa te bashkia, hedhin molotov, sa te parlamenti dhe në darkë shkojnë edhe mbyllin ditën të rrugica të Berishës. Mjafton kaq? Kam përshtypjen që jo. Kam përshtypjen që jo, sepse edhe qëllimi për cilin ata po protestojnë, e kanë kthyer në një leitmotiv politik objektin e bashkisë dhe kryebashkiakun Veria, në fakt po i bëjnë autogol vetvetes, sepse po e shpërbëjnë dhe po e fuqizojnë pa dashje Veliajn, po e kthejnë në personazh me interes politik. Pra, ai di shumë mirë ndërkohë ta shfrytëzoi këtë gjë. Pra, e para kjo, e dyta, kuptueshëm është që nuk po shpërqendrohet Veliaj fare nga protestat e opozitës. Përkundrazi, është në fushatë elektorale. Çdo ditë është nëpër takimet, nuk i kanë kriju as i lloj problemi, as presioni, as kompleksi, madje, me sa po kuptoj, edhe raportet me çështjen që ka aq shumë përfolur me kosto politike, tani më janë pothuajse shpërbërë, se kur thua një gjë në mënyrë të vazhdueshme, si vjers të përsëritur, humbet edhe sensin edhe rëndësin. Pra, pa dashin e vetë, po shpërbëjnë atë që kryojnë, sepse janë të pastrukturuar në filozofin që duan të ndjekin. Kështu që në këtë kuptim, them që është momenti për një rishikim të gjithë politikës, mënyrës, formës, edhe një koncepti të ri të politikë bërjes brënda opozitës, për mua. Denis, duke ndalur të pjesë e grupimit Bashat, mendoj që do ketë shumë që të largohen? Po, pa dyshim që po. Do e braktisin, do shkojnë të përdoja? Nuk e dija do e braktisin apo jo, po e braktisin se braktisin, ata kanë destinacionin e një rrugë të mbyllur, pra rrugë politike të mbyllur. Jo, thekme ata që do rikthen të Berisha, me ndonë? Nuk e di. Një prej tyre ka thënë publikisht,
E ka thënë një nga nën kryetarët, e ka thënë publikisht do kthehem nëse Bula e shkon atje. Shiko tani, aty çfarë ka ndodhur? Ata çfarë s'kan thënë për njëri tjetrin? S'kan lënë gjë pa thënë, kështu që se kthehen dhe se i pranon Berisha, nuk ka asgjë të keqe se aty janë stërthën gjëra të tmerrshme për njëri tjetrin, akuza të tmerrshme, edhe i kanë shumë zume zero sikur se kanë thënë njëri tjetrit, e kupton? Gazment Bardhi për Berishën, Berisha për Gazment Bardhin. Një grupim për tjetrin, do të thënë deri ke fyrjet personale, familjare, çfarë nuk gazetare, gjinore, të gjitha më thënë thash, kështu që nuk është një çudi edhe kapërcimi i Ylberit, rikthimi mbrapsht, kapërcimi prapë i Ylberit, është pjesë, kjo është pjesë e pamoralitetit politik. Nuk duhet të shuhur në Shqipëri për fat të keq është. Denis, kalojmë pak te Partia Socialiste? Po. Është asamblea sot dhe pritet paktën siç ka njësua kolega e Aksion Leshevu që Partia Socialiste propozoi datën 20 korrik për mbledhjen e kongresit partisë. Pse ka që rëndësi? Po asamblea e kongresit. Po pa tjetër ka rëndësis për shkak se Rama është... Rama është rahat. Rama nuk është rahat fare. Ja po ta themu pëse së është rahat. Rama nuk është rahat sepse nuk fle në Dafina. Mbaruan zjedhjet e 14 majt, zjedhjet lokale. Rama tha do fillojmë punën për zjedhjet e vitit 2025. Pra, një njeri i cili ka këtë ego të fort, ka këtë shtytje të fort, energjie politike, natyrisht që nuk le dhe forcën politike që të bjerë në letargji. Dhe gjitha këto hapa që ndodhin brenda Partisë Socialiste, ky lloj tensioni politik, thjesht i ka mbajtur të temperuar dhe të gatshëm për të qenë objektiv në raport me situatën politike. Ki parasysh një gjë, është shumë e vështirë të marrësh mandatin e katërt në kuptimin e zaurimit të pushtetit. Do s'do, sa do të kesh bërë mirë, pesha e pushtetit krijon kosto. Natyrisht edhe me ngjarjet që kanë ndodhur, me historitë, me drejtsinë, edhe këto janë kosto në vetë. Kështu që Rama po përpiqet që ta mbajë së pari partinë të zgjuar në kuptimin e energjisë dhe energjizimit dhe të çuarjes energjisë atje ku duhet. Pra, njerëzit i kanë nxjerrë në teren, të gjithë drejtuesit politik janë në teren, duke filluar që nga Tirana, nga Iron Veliaj, siç ta thash, që me sa duket nuk e kanë ndikuar fare i gjithë agjenda e sulmit të opozitës, edhe mediave pranë saj, nuk e ka shpërqendruar nga objektivit, në fakt, fitusi nuk gjykohet. Në qoftë se Iron Veliaj, vitin tjetër, mban të njëjtat kuota elektorale ose i te i kalon ato. Jo, nuk kam, ok, të thua për qarkun e Tiranës. Po, për qarkun e Tiranës, se është drejtues politik, ai është në fushat. Ai ka detyrim të fitojë Tiranën. Qarku i Tiranës ka më shumë mandate se të gjithë qarqet e tjera, po situata Tirana ti ke marr praktikisht zgjedhjet. Kështu që detyra kryesore, pesha kryesore është tek Erjon Veliaj, natyrisht apo jo. Edhe kostot politike. Kështu që i duhet atij i pari mos jetë i shpërqendruar, natyrisht me sa kuptohet, me sa po ndodhin zhvillimet, nuk do ketë një çarje që është pritur nga opozita brenda majorancës, është përdorur diversioni vazhdueshëm gjithashtu. Por jo. Por me sa duket Rama di të ruaj ekuilibrat brenda grupimit vet për ta mbajtur strukturën të pacënuar, të papërçar, edhe pse ka gjurm të paknajsive ose luftës brendshme. Natyrisht është ndryshime që vjen nis pret mos sot jo, në kongres. Besoj që para një viti nuk para... Jo, ka dy teza që duhet ndryshuar për të përcjellë më shumë teknikë që këta politikët i kesh për fushat, të janë dy teza që akullojnë. Po, tani, Rama sapo ka bërë një pjesë ndryshimës, nuk mund ndryshoj qeveria çdo 6 muaj ose çdo vit se i bie që të kesh pasaj qeveri të paqëndrueshme. Kam përshtypjen që me këtë kabinet do shkojnë që ose nuk do kemi zgjedhje para kohshme, fjala vjen. Pastaj ndërhyrjet e spagut janë ekstra të paparashikueshme. Nuk ato nuk i ndihmojnë. Nuk shoh që Rama të prek. Jo, mendoj që Rama do në kabinet. Mendoj që Rama do të rris tonet. Okej, ndaj tyr, ndaj të tyr, ndaj të tit. Ndaj tyre, pra do rris tonet e përgjegjësisë elektorale në raport me situatën, në raport edhe tani më me vulën që shkoi për rithemelimin. Pres nga krau tjetër, se mendoj që nga shpëtoj pa e thënë, kam përshtypjen që do i bashkëngjitet komisionit të posaçëm të ndërtuar për reformat që prodhoi rezoluta e miratuar vetëm nga majoranca. Do i bashkëngjitet thua PD-ja? Nuk i ka sjell bojkoti asgjë PD-s. Nëse do vazhdojnë me bojkot, le ta vazhdojnë, do humbin. Pra do humbin kredite nevojshme politike. Lufta
lufta politike bëhet në parlament. Lufta politike bëhet në institucione. Dashamir Shehi e ka thënë prej shumë kohësh këtë gjë, dhe është logjika më e ftohtë dhe më korrekte që duhet ndodhi. Në një jetë parlamentare, pluraliste dhe demokratike, betejë zhvillohet në arenën që quhet parlament. Parlamenti ka të gjithë strukturat e veta, komisione parlamentare, komisione timore, komisione posaçme, rezoluta, kundër rezoluta, pra interpelanca, janë të gjitha mënyrat për të bërë një opozitë të fortë dhe të fuqishme. Ikja dhe shmangja nga institucioni nuk prodhon asgjë, sidomos opozitës, Partisë Demokratike veçanërisht, i ka treguar që çdo lloj bojkoti që ka bërë i është kthyer në dëm dhe në bumerang të vetes saj, duke filluar nga reforma territoriale që i braktisi, duke filluar nga djegja e mandateve që bëri, e çdo braktisje tjetër komisionesh vetëm ka humbur. Kështu që mendoj që është rasti që të shkojë dhe të marrë pjesë në komisionin e ngritur, komisionin e drejtuar nga Fatmir Xhafa, për te paragjykimeve që mund të ketë, le të shkojë aty dhe të mbajë qëndrimin e saj, të thotë fjalën e saj. Ky vend duhet kthehet në shinat e institucionalizmit. Ky vend nuk mund të shkojë nga Molotovi, nga lufta debatikase, nga revolucionet edhe nga mendjet flakadane. Boll me politika që s'janë politik, në fakt. Politika rrugës është politika barbare që nuk prodhon dhe njerëzit nuk e duan, e refuzojnë njerëzit këtë gjë. Si ka mundësi mos ta kuptosh? Si ka mundësi mos ta shohësh këtë realitet? Njerëzit nuk të mbështesin, nëse do të mbështesin, nuk ka nevojë ti thrasësh, del vetë Tirana në protestë. Nëse të mbështet, del vetë Tirana në protestë. Tirana ka dalë gjithmonë në protestë kur e beson. Po. Studentët dalin vetë, për armët kimike dolën vetë, e përzun politikën. A ishte kështu apo jo? Pra njerëzit në këtë vend nuk janë idiot, nuk janë as ignorant, nuk janë as budallë. As nuk mund ti trajtosh si till, as ignorant, as si budallë. Kur ata besojnë, ata të mbështesin. Madje të bëjnë edhe befasisja e 2013-s me 1 milion vota. Kur vjen neveria këtu, nuk ka njeri që të blej votën. Atëre, qofse vitin tjetër, fiton Partia Socialiste, kjo nuk është merit e Partisë Socialiste. Është përfajtë. Por është humbja e Partisë Demokratike. Natyrisht, nuk dua të ulë këtu meritat që ka nga pikpamja e qasjes politike, strategjive, mënyrës se si Rama gjen dhe mekanizmat e tij gjen gjithmonë një etyd elektoral dhe politik për ta serviru çdo fushatë elektorale dhe këto janë kreativitet. Ai e di, ai e gjen, ai e merr edhe ato utallën me atë këngën e famshme fitoi zgjedhjet. Një herë me dajre, një herë me zgjedhje, një herë me timon. Ai është me njerëzit ta merren me vulën, kështu që ky është problemi. Erion Velia i merret me njerëzit me takime, këta shkojnë edhe në Molotov. Kjo është histori e ndarë kjo punë. Për sa kohë një pal bën atë që ka interes për të bërë në raport me zgjedhjet e institucioneve dhe pala tjetër bën një gjë kundër vetes vet, e them në raport me efektin që krijon, efekti që provon këtë sens, po. Kam përshtypjen që edhe rezultati është i parashkruar. Denis, në këto minuta të fundit, kemi limite, dua të ndalim pak të një temë që kishim raportuar bashkë për të folur dhe nuk e shmangim dot. Çfarë ndodh tashmë me Shqipëri-Greqi? Çështja e Beliri. Shiko, që erdhën deputetash. Unë nuk hy te njerëzit partizan, as te këto ultranacionalistët e flakt. Por një koment e kam. Të drejtë për drejt, për mua zgjedhja e Belerit, e Fredi Belerit, nuk e nderon në Greqinë, madje e turpron. Po nuk i themi dot ne si të votojmë. Është jo. Jo, pra jam dakord, jam totalisht dakord me unë. Kam këtë opinion. Pra të ecësh në rrugën qorre të errët të nacionalizmit, irredentizmit, të irredentizmit të para 100 viteve, të bën që të dukesh shumë arkaik në qasje, në politik, dhe pse po jetojmë në shekullin e 21. Dhe për mua, zgjedhja e Fredi Bejlerit, vendosja në listë dhe zgjedhja si eurodeputet, është fakt turp për dignitetin e Greqisë, sepse është një person i arrestuar, i gjykuar, ose i hetuar, e i gjykuar nga vetë institucionet greke. Hape faqet e gazetës Tanea, e kenë faqen e parë. To nuk janë as fjalët e mia, as komentet e mia, as dëshira ime. Ky është një fakt. Ky është një fakt. Atëre, për çfarë do ta vendosin aty? Për të krijuar cene, gozhda që futen midis marrëdhënieve tona, për t'i mbajtur ato me ngërçe, me komplikime,
me cërce, me mërce, tërci e vërci është e batuta e famshme në filmin Ball për Ball, po që atëherë ishte çështja me rusët edhe jo me grekët, po ne gjithmonë kemi një marrëdhënie tërci e vërci. Edhe thënë kjo, do ishte mirë që të çliroheshim nga këto folklorizmat ballkanik që burojnë nga Athina dhe Beogradi. Duhet jemi çik mirë. Do të tensionojmë marrëdhënien tuaj Denis? Kjo gjë. Po këtu nuk ka ne lajm ne. Jo, do i tensionojmë më shumë, mendon? Nuk mendoj se do i tensionoj marrëdhëniet sepse Rama e ka nda rrugtimin e vet. Unë kam ditë. Po me Parlamentin Evropian sepse tashmë është një eurodeputet në burg. E çfarë është një eurodeputet? S'ka nuk ka asnjë detyrim. Nuk ka asnjë detyrim Shqipëria në raport me Parlamentin Evropian, ajo është zgjedhur në Parlamentin Evropian. Po. Nuk është zgjedhur për Shqipërinë në Parlamentin Evropian. Po. Është zgjedhja grekëve që bën këtë. Grekët mund marrin edhe një të burgosur në Korydallos edhe ta kandidojnë. Nuk e morën një burgosur në Korydallos, morën një të liruar nga burgu para ca vitesh, një ish të burgosur dhe e bën deputet. Kjo është çështja që zgjedhin ata. Për mua nuk ishte dinjitoze dhe nuk është dinjitoze. Duhet kishin tregu një nivel tjetër, por kjo është një çështje që i përket atyre. Po, ne kemi një çështje tjetër që prapë lidhet me opozitën dhe kryesisht me Partinë Demokratike, që i del në mbrojtje një njeriu, një njeriu, jo, i del në mbrojtje një njeriu i cili në kohën e pushtetit të saj, kur Berisha ishte president, bëri masakrën e Peshkëpisë. Kështu që këtu ka prap një kapërcim ylberi. Ose më sa akuzohet për masakrën për qenë korrekt për masakrën e Peshkëpisë. Këtu ka një kapërcim ylberi prap nga pikpamja politike. Pra interesat e vogla e shmangin dinjitetin edhe koherencën. Dhe nga kjo vuan kryesisht politika shqiptare dhe kryesisht dhe veçanërisht Berisha si person. Pra shpesh herë ka bërë kapërcime nga më të jashtëzakonshmet dhe kam përshtypjen që të gjitha këto përveç establishmentit dhe rrashtit të idhëtarëve të vet që nuk e ndryshojnë Berishën se të kuqet qielli me tokën, të gjithë tjerët e kuptojnë që Berisha është një kartë e djegur, e mbaruar politike, dhe pse është i nevojshëm për atë rrashtin politik që kanë nevojë ta shohin idhullin e tyre dhe të ngrenë gishtat lart çdo ditë te rrugica e shpresës. Denis Zonjaja, shumë faleminderit. Kënaqësi që jeni në studio. Turoj një vim vite sa më të qetë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty.